Ndërkohë, ambasadori I SHBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovinier, tha se ekziston një rrezik real lidhur me hapjen e urës në Mitrovic, në këtë kohë që mund të ndikojë në sigurinë e ushtarëve të NATO-s, përfshirë ata amerikan. Ne besojmë se ky rrezik rrit kërcënimin, mundësinë e dhunës dhe problemet e tjera, si për komunitetin lokal, ashtu edhe për ushtarët e NATO-s, përfshirë ushtarët amerikan që po punojnë për të siguruar paqen dhe sigurinë në Kosovë. Ne marrim shumë seriozisht çdo veprim që mund të ndikojë në sigurinë dhe mbrojtjen e ushtarëve amerikan që po punojnë për të mbështetur Kosovën, ka thënë ambasadori amerikan. Shpresa jonë është qeveria do ta dëgjojë këtë dhe do t'i marrë parasysh këto shqetësime, shtoi Hovinier.